nëndori për ne shqiptarët është muaj i pavarësisë, i çlirimit edhe i lirisë. Dhe ju dini që 10-tori po kështu për të gjithë shqiptarët e ndeshëm, patriot edhe liridashës, është muaj i demokracisë, është edhe muaj i Europës. Kështu që pasi diskutim që në 16-tor ne do të jemi të gjithë për bëroritur dhe herë tjetër se do ta bëjmë Shqipërinë si e gjithë Evropa, një vend të lirë, një vend ku të jepet fund një herë për gjithmonë kapjes së shtetit dhe njëkohësisht instalimit të mafjës në pushtet, një vend ku askush të mos e frenoj më aspiratën për të antarësuar bashkimin Europian, si që ka ndodhur në vitet e fundit. Ne jemi shumë i njohës bashkimit Europian, që pavarësisht nga mungesa e plotë e vullnetit politik të qeverisë aktuale në vitet e fundit, që ka bërë çdo gjë për të minuar çeljen e negociatave, mori i vendim për shkak të edhe zhvillimeve më të fundit në kontinent, duke vendosur në plan par rëndësinë gjeopolitike të përshpejtimit të integrimit evropian të Ballkanit Perëndimor, edhe pasi diskutim që ne jemi të bindur që kjo kërkon një angazhim të gjithë forcave të brendshme për të përshpejtuar reformat të cilat e bëjnë në Shqipërinë qytet me merit edhe të jetë një shembull në rajon për demokracinë, për shtetin ligjor, për të drejtat e qytetarëve të saj. Edhe besoj se ky është edhe thelbi i këtij manifestimi. Ku do ta bëni protestën pasi bulevardi Dëshmorë të Kombit është brenda perimetrit të sigurisë, të cilët ka vendosur policia për të mos lejuar që të jenë të ketë tubime? Siguria në Shqipëri është gjithmonë kërcënimin e mafjës pushtet dhe kursesi të qytetarëve të lirë të saj. Së dyti, nuk është njoftuar protest ndaj kryetarit bashkisë, pasi bileta e tij është pa kthim në 14 maj, por është njoftuar një manifestim pro-europian që gjithë Shqipëria dëshiron të japi një mesazh minjoje, e theksoj edhe herë për vendimin me rëndësi edhe gjeopolitike të bashkimit të Europian për të nxitur Shqipërinë dhe vendet e tjera që të ecin në rrugën e integrimit të Europian dhe i kosisht edhe të procesit Berlinit që e lehtëson këtë rrugë. Dhe në Shqipëri nuk ka asgjë dhe s'duhet të ketë asgjë më të rëndësishme se kushtetuta, dhe mbi kushtetutën është vetëm populli i lirë dhe europian i Shqipërisë.